Në fillim të muajit shkurt, në teatrin e qytetit Dodona dhe të jepët premiera e shfaqjes Kush më ka faj që jam shqiptar, me tekst të Enver Petrovcit dhe regji të Ekrem Sopit. Për të marrë informacione më gjerësisht për shfaqjen dhe pse jo sfidat e një regjisori, një aktoreje për realizimin e një shfaqje, në studio kemi Ekrem Sopin, regjisor dhe Arbënore Nuha, aktore. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm, përshëndetje. Zotri Sopi, apo Ekrem, te Marblora, ma jep një lejen? Pa, tjetër. Na trego, unë thash në fillim të muajt, nuk e cika se kur do të kini premjera. Po, premjera do tjetë, përshëndetje mas pari, përshëndetje mirë se mirë. Premjera do tjetë me 7 shkurt, në ora 20, të jeftume, se na jemi dhe mirë dhe gjitha dashë, se të janë ftuar, po, tjetër, gjithë, janë, ju shumë se kanë rezervuar dhe shumë dhe i tash, do të në shtalë pak e vogël, po me 7 do të parasesim para njerëzve punën që kemi bon. Dhe sa ko është dashtë, Abnora, që të punohet me regjisorin Sopi? Për mua është hera pas që punoj me Ekremin, Ekin, edhe që jemi që një muje e pak, apo? Po, një muje e pak. Po, me 21 kemi. Po, që punojmë kështu vazhdimisht, Ekremi s'ka të ndalur. Presion. Po e bën atë zërin e regjisorit? I kanë të zërë a regjisorit? I kanë të si në zë, a zoni se bën. A, mund me ndëgjua atë zërin e regjisorit e kremë? Si jo, një nështë akëtë, se vishë kur është nakëtë. A vetëm kur është nakëtë. Ata thojnë që kur regjisorit bërtasi nuk e dinë punën mirë. Regjisor s'ka nevojë me vërtit. Pikrish dashtë atë pës me këtë kasën e aktorëve, si për arrini. Mirë, shumë në shfa që projekti është i Gjuner Halilit, aktor, është në shfa që është edhe Labinot Lajshi, edhe Vedat Haxhi Islami, edhe Arbënora. Mirë, po e shumë besaf që një 2-3 ditë jam i knasën. Dhe Arbënora, që fa roli keni atë? E kom rolin e Razës, po është kjo Roza, kështu... Femili. Po, Raza dhe Roza, varësisht për situatave. Po, varët për situatës, është një rëllë shumë i mirë. E keni rëllë dy fesht? Jo, jo. Varët për situatës i minë skena, cilin unë e përdori me personat që i kom për balë, po që kënë fund-fundit është Roza. Edhe është një person që ka kalu shumë sfida njëtë, po dhe i ka ardhë momenti që me kalu në Razën, sepse nuk ka ma qka matutje. Po që mrekullit nuk ndalin edhe në skenë është një mrekulli, është e vogël, po që se zbuloj ma shumë. Për jep një rezimit vogël, është të jeta një artistit malë në botë, që li këthejet në Kosovë, dhe kjo aludon të artistat e mlaj, aludon të profesori Faruk Begollit e Enver Petrovci, aludon të gjitha ta që kanë ardhë me kontribu këtu, që edhe kanë kontribu, jashtë zakonisht shumë, unë besoj që vonë ka me u marrë vesh sa kanë kontribu Faruku dhe Enveri. Vonë ka me u kuptu këto. Trasuar rrugën për gjithë. Unë e besoj që këto vlera që përshohim kulturës tonë në përbot, kisha thonë edhe një pjesë të përqindjes edhe në muzike, në arte pamore, në një merite kanë Faruku dhe Enveri. Menoj që edhe atje kanë, se kanë pru sistem të mendimit mirë. E këtu është ardhja një artistit mali që dhe këthejet në Kosovë dhe këtu i prishët vetura pak, hynë me një kafe dhe aty ndodhe deri sa edhe shpërthejnë me thikë. Pritja e artistave të mlaj këtu. Besoj që kjo ka ndru pak tash. Ka ndru me rinin tonë të mirë, ka ndru që i madhi është... Unë e shpesh herë thëmë që guri ranë pëshon vend hujë realisht, po... Tash ka fillu me ra kjo logike dhe kemi fillu... Edhe tash është maj mirë në katonë se sa... Po, kjo maj mirë në katonë është se dhja është dishka. Se sa asë gjë në... Po, ideja me qenë pjesë e lojës madhe, ajo do në punë, disiplinë, seriositet, shkollim... Dhe zhanri nuk ju pyta. Është dramë. Dramë, tash në përbot për përdorin, edhe unë edhe ma herët e këmë pas një shfaqe, dramedi, unë e dramedi për përdorin. Kombinimi me komedis dhe dramës. Dhe pas ka një farloj tragedie, në fund. Po. Tragedia kthehet në komedi, që ashtu kanë dinda, ashtu si tragikomike. Po, si tragikomike, realisht. I farë koktel. Po. Në tregar, Nura, reflekset regjisoriale, si po mundesh me i përbalu?
Po në fakt, unë për herë partë thashë po punoj me ekranin. Po për atë pyta, për herë partë. Edhe që kom punu edhe me regjisor tjerë, krejt e kanë njërën e vetë, stilin e vetë. Me ekranin shumë mirë po kuptohme që edhe na dy po që ditemi kështu në fakt, se sërë që jena po ana e kone se na e qka. Po shumë mirë po kuptohme edhe pe kuptoj qysh po da me thonë, edhe kjo pe kuptoj qëfar kapacitetin kam, edhe kur të dyja kur po bohëm bashkë po qesim diqka shumë të mirë, shu që po besoj që këmë ka një shfaqe shumë i mirë, këni mund do të knaqe. Dhe qëfar matje e krem po bënë për shikushmërin, apo tjenë prezent? Shikushmëni, do të ketë shikushmëni, edhe unë po menaj që kjo është problemi joni, problemi Shqipë Teatri ka edhe qatë qëllim, edhe të Hamleti Shakespeare thët, inskeno në shfaqe problemet e shoshnisë. E pak të të na, Kosovë ka hupë fia me idene teatrit modern, edhe po bëjmë, po qesim skene në film problemet huja që s'na interesojnë. E kjo ka të bëjmë me neve, na jemi në teatr, jenë problemet e tona, idete e tona, magarlacet tona. Do thot tradit, vese, shqiptare. Jemi na aty, jemi na aty, edhe realisht kultura dhe këtë qëllim e ka, me umar me vetë vetën, na duhet me u pastru, duhet të meta tona me i godit vetë na, e besoj që njerës të gjenë vetën aty. Besoj që shumë njerës kanë më pa vetën aty. Arnure, më siguri nuk është piroli i parë i jote. Jo, në kam lujtë dhe është. Dhe, sa ke ndryshu gjatë kësaj karjere që kinë teknikat, aktrimet? Në fakt, unë jam e resës, sështë që ka një vitë që këmë diplomu master. Nuk kom nëj bagash shumë të madhë, po jemi në procesës sipër. Po, kjo shfaqe që përbojmë tash, e kremi ka dit me mprek në kretë fushat. Dhe më thonë, ta mën, së dhe bisedum që më ka qelë në shumë diapazone, që nështë ta, në shfaqe tjera se këmë pas mundësin. Kështu që ka bo begi mirë, dhe po pësoj... Po din me nëzirë lojën prej teje. Po. Se më ka kuptu, fillimisht si person si jam, edhe kjo e ka bo qelësin me më qelë edhe pjesën profesionale. Po, kebe pas letë. Si po shkon jeta mes realitetit dhe teatrit? Pa i mirë, është një heshtje, dyqysh kolektive, dyqysh se dyqysh me i thonë, jemi si, një Amerikanë më tha njerë, po ma qëni malë, një shqiptarë, si të shku dikon, serë, ju takoj, si të shku dikon. Jemi nikje dikon. Po si të shku dikon, jeni, jeni. Edhe tash po më do për qashtu. Oshë si të prit, pak ma vonë ka me ndodhë diqka, tash ka ndodhë jashtë ta këthejen, si të këthejen, diqka ka me ndodhë. Si për ma vonë të jetu. Dhe Arbora, cilin rol nuk e kishe pranu? Një pytje pak ma personale, po e kishe pas ma sështiri për me... Unë jam edhe për shambull këtë rolin, nuk është që e kemi diskutu që ka që shte kemi me bo, është më ka prejkë në do pjesë nështë që nuk i kisha pranu me bo, po që po ka ditë, po të e kremi, ka ditë qysh me muqas dhe qysh ma ka trikrat muqat menën teme dhe unë jam sot të i bo atë skena, po që, dhe me thonë, kemi fillu qështu me dvogla, po më po besoj që unë jam në procesës i për kështu që qka do që më ofrohet, me ato kapacitetin tem që e kom, e pranoj edhe po besoj që e bëjmë atë mire në mundshme. Dhe po të regon se je, dhe të te adaptushme në se cilin rol. Po, mundona më atë mire në mundshme. Përme se kremit e ke vrejt që mund është me hy në gjitha këto. E krem? Po, keme ndu për kritikat, si do t'i preqsh? Kritikat mirat, këqia, cila do qofshin? Do të dekurajohësht, apo do të vështesht, apo do të mbetët neshtje nikje? Jo, jo, menaj që na, ta shkjo është punë me disiplinë të malë, edhe nuk ka na, ku për i thëtë armënora ato, na përnojmë atom për atom atës, nuk na ikë kur gjo, edhe besoj që njerës do të kalojnë shumë mirë, do të knoqen, do të njerësën ka pak, se shojnë vetën e vetë aty, kur është një vlerë aferteje, shumë i pasër du të më konë, mos më një kërcënu më bëjsoj. është një vlerë, na e kemë një farë, e kemë një pjesë tonën që kur i mirë, po du të më konë largë, diqysh. Nësë është aferneve, i miris. Po. Arnora, frikën e skenës, performancës, e ke? Po, gjatë procesit besoj që e kom këto, po kur vjen puna premierës, unë e veç, dhe me thonë, veç kom kalu këte personi të karakterit që unë e luaj, edhe mua e haroj këtë
këtë pjesën a të mbo telefoni, a kam e ditë me bua, jo. Ato të shpërqëndrimet edhe në skel me ndollë ti jo, dhe bashkë është jeshtë në rëj. Po, e kemi fitu një confidence, nëse moj me thonë kështu, me qëto që i kam, që qka dhe që ndollë në skel, e kam gjindë shmërin. Kështu që... Beson që ja dalë. Besoj që shumë bukur da dalë. E krem, ti lë dalimi mes regjisorit filmit dhe teatrit, sepse të dyja ti bëni. Unë jam regjisor e filmit edhe i teatrit, me shumë po flasë edhe i kom të kryme edhe... Po, shiko, teatri është ajo laboratori për një me. Në teatr nuk ka mundësi dulë mirë, në teatr delë mirë nëse din. Në film ka mundësi lujnë mirë fëmija, pleqët. Lujnë fëmija që s'janë hishë, pleqët që s'janë aktorë, lujnë natyrshikat, lujnë shumë mirë, qytetartë, mojnë... Qëndë lujnë mire, që po diju, në gjithë shka lujnë mirë, në film mund me lujnë. Po, se këtë e disarë, është i gjiruar dhe këtë është drejtë për drejtë. Fëmija bileja shumë simpatikë, më në teatrë s'ka. Teatrë duhet me kam për një me. Bile aktori mirë i teatrit, është ata thuhet në bërë, apo që në thotë që nëse do me bo pare, shkon televizion, nëse do me mësu këtë zanat, shkon teatrë, nëse do me boj famë shumë, shkon film. Filmi, teatri është laboratori, teatri është aja vërteta. Filmi është për fame, për gjithë shka e për... Dhe një pytje ma dhe këthemi tek filmi edhe përfundojmë se jemi të kalu. Dashta më të pytë edhe si studente që ke qeni ke për cilë me sigurit gjitha shfaqet, është e vërtet që duhet shkuar më shumë në repriza se sa në premjera? Sepse luajnë më mirë aktorët? Është e vërtet në është ta se dikush... Kretë regjisorët në tashë e kanë stilin e vetë, dikush e ka afatgjate për një muj me boqa ta, për dy muj varet, kretë stili i regjisorit. Êshtë të vërtit se në repriza mundet me qenë ma mirë se premjera. Ka mundësi kanë herë regjisorët se njohin që faqin e vetë. Po është të vërtit. Po që ajo veç bjen ven edhe na veç e dimit që kur shkojmë të atër, unë e kam e qenë roza edhe... E di që është aja mo, nuk kam anajtë kytje. Dhe ke pas në një moment kur s'ka qenë në skenuar, po vetë vetiju të karë dhe ka pranu regjisore? Kemi asilojë të ndryshme. Se ka momente kur se një shfaqe. Na këthenë zdisa. Po se transformuar. Që kjo s'ke, kështu qenë dhe me. Me shijet ndryshme dhe me. Po që këtu e në vishë për aktorë. A e ndonë një diçkat lezeqme gjatë këtune provave me neve? Që e unë pjo të regjën një rast, një rast interesant, po në Një skenë stop fotografie, po ishin edhe dy skena kanë qenë, njona kanë qenë 9 sekunda, njona 33. Edhe unë e kom marit komo në nalt pak, edhe kom menu që jam të kjo 9 sekunda. Po ishin stop fotografie. 33 sekunda kom në nalt. Po dikur filloha më lodhe, e lëshova ka dalë. Se zverë. E ishë kanë të më këshyre, profa e veri. Tha, në rejtë që ka dala, më thash po. Plasim për fund edhe për filmin cilin tani në Youtube ke publiku një film. A, po, ato e në kohë për të regjimi publikuar, janë dy filma atë. Kemi përnu me televizionin e Macedonisë Veriore, kemi përnu me Arben Fezullon, një producent fantastik. Bile për këshyri me Pruk Hadi, që është shumë vlerë serioze. Kemi përnu dy filma, kemi kalu shumë mirë, kanë që trupë seriose. Dhe ato mundë e mimi pa në Youtube? Po, janë Youtube ato veç. Janë punë e mirë, punë shumë seriose. Dhe titulohen? Titulohen Ikja dhe Gjyshja. Ikja dhe Gjyshja. Po, janë të regjime popullore, ju kësha preferu e rekomandu me i këshyrë se janë probleme tona. Po, probleme shqiptare, pra, feste tona, mangësi tona dhe gjithë të kësilën. Gjithëmonë. Arnura, faleminderit shumë për kohën që ndave. Zotri Sopi, e krem faleminderit shumë që ndatë. Ne do ju vim në repriza, do ju vim dhe në premier. Po me siguri uroj që do të ketë edhe repriza. Pa tjetër, që tjetër sukseshme. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit edhe pe juve, e uroj të esni mirë. Faleminderit shumë.